Kontrolli i lartë i shtetit ka dorëzuar në prokurori kallëzimin për kryetarin e bashkisë Kavajës, Elvis Roshi, dhe zyrtarë të tjerë të kësaj bashkie. Pas auditit në këtë bashki, kontrolli i lartë i shtetit ka konstatuar një sër parregullësish dhe shkeljesh në fushën urbanistikës dhe prokurimeve publike me fondet, me një dëm ekonomik në vlerën 33 milion lek. Kontrolli i lartë i shtetit ka depozituar 2 kallëzime penale për kryetarin e bashkisë, si dhe 10 drejtues e punojës të tjerë të kësaj bashkie, 2 drejtor, 2 ish drejtor dhe 3 punojën sektori në akuzën e shpërdorimit të detyrës dhe shkeljes e barazis në tendera. Në total, bazuar në shkeljet e konstatuar në këtë audit, kontrolli i lartë i shtetit ka rekomanduar dhënjen e masave të ndryshme disiplinore dhe administrative edhe për 56 punojës të tjerë të bashkisë e Kavajës, si largim nga shërbimi civil, zgjidhje të kontratës e punës, mbajtje deri në 1/3 e pagës së plot për një periudhë 6 deri në 12 mujore, vërejtje deri në largim nga shërbimi civil, vërejtje me paralajmërim për largim nga puna, nga të cilat në 10 raste masat e rekomanduara janë për drejtues të nivelit të lartë dhe 5 raste për drejtues të nivelit të mesëm përgjegjës në bashkinë e Kavajës.